Gjatë mbrëmjes së mërkurës janë regjistruar reshje të shumta shiu, çka kanë sjellë disa problematika në zonën e Zadrimës, në Lezhë dhe në zonat të tjera. Për të mësuar më shumë, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e gazetarin ton Martin Marku, i cili do të na bëjë një përmbledhje situatës. Martin, të përshëndes, nuk e di nëse jeni pozicionuar në ndonjë banesë në këtë moment, por si paraqitet situata, ka problematika në momentet që flasim? Por janë në fakt situata paraqitet e vështirë, sërisht në zonën e Zadrimës, konkretisht në fshatin Fishtë të Lezhës, ku gjatë orëve të mbrëmjes pati reshje me intensitet të lartë, të cilat prej 2 orësh banorët u përballen me prurje të shumta, të cilat në fakt i gjeti të papërgatitur dhe një situatë e cila nuk ishte ndodhur asnjëherë në këtë zonë, por duhet thënë që jeta e njerëzve tashmë është jashtë rrezikut, por dëmet në fakt të shkaktuara nga prurjet e shumta të përrenjve malor, të cilat bllokuan kanalet e larta, kanalizimet e ujrave të larta dhe në pas ujë doli në tokat bujqësore, në stallat e baktive, gjithashtu edhe tek banesat të cilat rrezikuan që ujë të depërton të brënda, por fatmirësisht falë ndërhyrjes të vetë banorve, por edhe shtapeve të emergjensave civile në pak situata u menaxhua në një kohë rekord, por duhet thënë që edhe intensiteti i reshjeve të shiut nuk zgjati shumë dhe më pas uji u tërhoq më një herë. Ndërsa dëmet gjatë ditës së sotme janë në fakt të mëdha, kjo deklaruar dhe nga vetë banorët e kësaj zone, të cilët shprehen se dëmet në stallat e baktive apo në gjënë gjallë janë të mëdha dhe normalisht edhe sa të takon bazës ushqimore, por duhet thënë që kanë shpëtuar mrekullisht në një farë mënyre banesat e kësaj zone, të cilat si që thash pati në oborrët e tyre pati prezencë të lartë të ujit, e cila arriti në nivelet e të mëdha. Ndërkohë, si pasojë e prurjeve të shumta të prenjve malor, është dëmtuar edhe njëra nga urat që lidh fshatin Fishtë me fshatrat e tjerë të kësaj zone, të cilat në fakt është vështirë, nuk mund themi që është e dëmtuar totalisht për shkak se kjo nuk është shemër plotësisht, por ka psuar devijim të saj, ka psuar rreshitje dhe normalisht kalimi i automjeteve, po ashtu edhe i banorëve është pothuajse i rrezikshëm. Megjithatë, tashmë pritet që autoritetet përkatëse të vinë në terren dhe për të parë dhe për të monitoruar apo për të vlerësuar dëmet e shkaktuara, por ajo çfarë banorët e kësaj zone në fakt shprehen Oljana se janë kanalizimet e ujrave të larta të cilat shpeshherë janë të papastruar dhe kjo sjell edhe përpasoi bllokimin e tyre dhe më pas daljen nga shtrati. Në total, sa është numri i shtëpive të prekura nga vërshimi ujit dhe në këtë moment që flasim, pra është tërhequr i gjithë? Pritet që të bëhet një bilanc sa i takon dëmeve apo jo? Po, uji është tërhequr në fakt që mbrëmjen e kaluar pas stopimit të reshjeve të shiut, por intensiteti për rreth 2 orë pak nga ajo çfarë na komunikuan banorët ka qenë tet i lartë Uljana, për shkak se vetëm kjo zonë u përfshi nga intensiteti i lartë i rreshjeve të shiut, pasi zonat e tjera, qyteti i Lezhës apo zonat e tjera nuk pati problematika dhe nuk pati rreshje shiut fare, do të thonë, dhe vetëm zona e Fishtë, zona e Zadrimës dhe pikërisht fshati Fishtë u përfshi nga një intensitet i lartë i rreshjeve të shiut. Sa i takon banesave të pra të rrethuara apo me prezencë të lartë ujit gjatë mbrëmjes së kaluar kanë qenë disa, nuk kanë një numër eksakt ende. Në fakt shtapet e emergjencave civile janë në terren, janë duke parë çdo dëm apo çdo banesë që është përfshirë nga rreshjet e shiut dhe ka patur prezencë ujit edhe në oborret dhe normalisht edhe sa i takon stallave të baktive dhe gjë së gjallë që të cilat banorët thonë se kanë dëmë të mëdha, por kjo mbetet për të parë dhe për të vlerësuar nga autoritetet përkatëse se si mund të jetë dëmi i shkaktuar deri në këtë moment nga rreshjet e shiut të rëna gjatë mbrëmjes së kaluar, që prej orës 18 ka nisur intensiteti i parë dhe më pas ka zgjatur rreth 2 orë, thonë banorët, i një shi i cili nuk ishte parë ndonjëherë me intensitet kaq të lartë dhe nuk ishte parë as përmbytje e tillë në këtë zonë asnjëherë, paktën në 30 vitet e fundit. Problemi me energjinë elektrike ka pasur dhe nuk e di nëse në shkolla ka krijuar ndonjë problematikë apo jemi larg zonave ku ndodhen institucionet arsimore. Zona ku ndodhet pra problematika se takon rreshjeve të shiut është larg institucioneve arsimore, është vetëm një zonë e cila është përfshirë dhe ka shkaktuar problematika rreshjeve të shiut dhe
uji i cili vërshoi më një herë pra në zonë, duke qenë se u bllokuan kanalet dhe normalisht vërshimi apo prurjet e shumta nuk e përballuan prurjet që solli pikërisht ky intensitet i rreshjeve të shiut, ndërsa siç e tham ka patur problematika në lëvizjen e automjeteve, pra zonat të cilat janë të rrezikuara nga ky intensiteti i rreshjeve të shiut nuk patën mundësi ndoshta që sot të shkojnë të dëgjojnë fëmijët në shkollë për shkak se u dëmtua kjo urë dhe ishte e rrezikshme. Por megjithatë institucionet arsimore nuk janë dëmtuar, nuk janë prekur nga rreshjet e shiut dhe normalisht ka vijuar normalisht procesi mësimor. Por ajo çfarë mund të themi sa i takon pyetjes për energjinë elektrike, situata sa herë ka rreshje shiut në fakt është problematike, ka ndërprerje të herë pashershme të energjisë, ndoshta edhe me rreth 24 orë ka patur banorë të cilët na kanë pohuar që dritat janë shumë problem. Por megjithatë janë edhe vetë punonjësit e OSHE-s në terren duke punuar për të rikthyer energjinë e munguar si pasojë e dëmtimit të linjave elektrike, por edhe stuhisë së fortë e cila solli për pasojë edhe dëmë të mëdha në këtë zonë. Rreshjet në këtë periudhë sigurisht që do të jenë të pranishme. Çfarë po bëhet në mënyrë që të mos përsëritet kjo situatë sa i takon pjesës kanalizimeve? Në fakt duhet thënë se Bashkia e Lezhës ka marrë një sërmasa sa i takon pastrimit të kanaleve të dyta, të treta, kanaleve kryesore, por ajo çfarë mund të themi është se nga një herë situata është e paparashikueshme sa i takon motit fuqishëm i cili përfshiu rajonin e Lezhës dhe konkretisht zonën e Zadrimës gjatë mbrëmjes së kaluar. Unë në fakt mund të them që zonat e tjera nuk u përfshin fare nga kjo stuhi shiut dhe përpasoi problematika e prurjeve të shumta ishte e paparashikueshme qoftë edhe për autoritetet lokale, po ashtu edhe për banorët e zonës, pasi na pohuan faktin se nuk e kishin parë një situatë të tillë asnjëherë dhe i kishte gjetur të papërgatitur, pasi uji vërshoi më një herë dhe prurit ishin aq të mëdha sa që askush nuk i bënte ballë dot prurjeve të shumta dhe një situatë të tillë. Në qartë, Martin, falenderoj për të gjitha detajin që kene përcjell live këtu në Klan News, sa i takon situatës me rreshjet e shiut një natë më parë në Lezhë, në zonën e Zadrimës, aty ku kanë qenë edhe më dendura dhe ka patur problematika në disa banesa, po bëhet pjesa e monitorimit dhe e një bilanci për të parë se cilat janë dëmet e shkaktuara, por në momentin që flasim, situata është nën kontroll.